u përpoqa dje, sjell në vëmendjen e shqiptarëve kalvarin e një historie të trisht të familjes Cakoni. Është familja që u kthye në simbol të propagandës Ramës gjatë tragjedisë Thumanës në tërmetin e nëntorit. Simbol, sepse me humbjen e tyre, u ngrit një kalvar propagande e Ramës që u shfrytëzua pas një kufi. Tragjedia kësaj familje, e humbjes së jetëve, e humbjes banesës dhe pamundësisë, po vijon me një tragjedi të dytë. Është ajo e braktisjes e indiferencës nga autoritetet, por edhe më shumë. Pasi u keq përdorur në media, kjo familje që u kthye në simbol, u la në harres, duke mos ju zgjidhur thuajse asgjë. Alessio, djaloshi 11 vjeçar, që u përdor si kavje për shohun televiziv nga Rama, të cilit nga shtrati i spitalit, para kamerave, ju premtua për kujdesje gati-gati si birësim, nuk po kërkon sot gjë tjetër përveç se pensionin dhe një shtëpi. U detyruan ta kërkojnë këto në media, si mjet i fundit, sepse u braktisën pacipsisht pas përdorjes së plot. Por, dalja publike tyre, intervista e tyre, e Manjolës, Tomës dhe Alessios, për kërkuar vetëm drejtën e tyre, e transmituar nga media me gjithë vërtetësinë e saj, shkaktoi një dëm për Edi Ramën. Demontoi totalisht serinë e tërë të telenovelës me regji dhe tutorial të tij dhe aktor kryesor Edi Ramën. E vërteta e tyre, i shembi dhe i shkërmoqi plotësisht propagandën, duke i treguar shqiptarëve të vërtetën mes ekranit dhe realitetit. Pas ditën e ditës së intervistimit të tyre, kur nën e birë kërkonin vetë se drejtën legjitime, ata patën një ngarkesë emocionale, po ngarkesës tyre emocionale, presionit plot që nuk ishin mësuar, do t'i shtohej dhe një tjetër ngarkesë rënd dhe tronditje. Bëhet fjalë për një telefonat të rënd, goditse, kërcënuese, një akt poshtrues. Nëna Alessios, Manjola, ka jetuar një tronditje të thella ditë, ka përfunduar në serum. Ishte një goditje gati me rrezik për jetën, sepse del në media tregon vërtetën dhe jo vetëm kaq. Nën presionin e shumë fisht, përfundon me serume dhe gjatë gjendjes së saj të rënduar psikologjike ditën e nesërme, ajo rrëfen për një tronditje më të madhe, një tronditje goditëse dhe kërcënuese për të. Ditën e nesërme të intervistës së saj, ditën kur ajo ishte ende nën shok dhe traumë dhe nga gjendja shëndetësore, por jo vetëm kaq, dhe ju do ta shihni pse, unë takova Manjolën. Takova Manjolën, qëndrova me orë me të dhe ajo më dha një dëshmi tronditëse në momentet e saj më shokante dhe të traumatizuara. Një dëshmi të cilën vlen t'ja tregojmë shqiptarve sepse vetëm veshi i tyre bëri që kjo grua të mbrohej dhe të mund të mbrohet në vijim. Dhe unë dua dhe duhet të dëgjojmë dëshminë e saj ashtu siç e dëgjova me veshët e mi. Dje dola në televizor dhe tregova hallin tim, shqetësimin tim për vete dhe për fëmin tim. Dhe kur pash veten aty, u ndjeva shumë keq. Dhe pastaj kam shku në spital. Shkova në spital, rrugës kur po vije nga spitali, vije më merë në telefon dikush nga kryeministria, përgjigjet mami im, se unë isha smun, dhe i thot, turp të ketë, Manjola. Turp të ketë Manjola. Unë nuk besoj se kam bërë turp, e kërku drejtën time dhe për fëmin tim, asë si gjë tjetër s'du. Vetëm du drejtën time, për vetën dhe për fëmin tim dhe kash. Oj, ishte thonë Edi jam, Edi Rama jam, turp të ketë Manjola pra të që ka bërë sot. Pa unë isha e sërun, isha në sërun, isha shumë keshë. Po ti isha në regull të i thosha, unë nuk kam bërë turp, tu ke boti që më le mu, më qove në deri këtë pikë. Sa të arri edhe të shkoj në spital. Në është atë do që të vdese dhe onëve të bënë tre viktima të manë, edhe t'ja për shlirë djali tim. Ka që kisha. Ju dëgjuat një dëshmi që po t'ishtit aty prezent me orë dhe orë që shikoni drama në kësaj familje, cila nuk ka humbur vetëm bashkëshortin në rastin e Manjolës dhe vajzën 15 vjeçare, por më shumë nga familja Cakoni, do të ishit dëshmitar se çfarë ndodh në këtë rast të trishtimi, se si sytë e një nëne nuk kanë frikë vetëm nga presioni,
Nuk kanë frikë vetëm nga goditja, po kanë frikë ti përgjigjen nevojës për zgjidhje nga sytë e fëmijëve të vetë, nga sytë e Alesios në atë moment. Kjo është ajo që pa shumë në sytë e Manjolës, që kërkon të zgjidhje, që kërkon të mbrojtje. Por shqiptarët besoj dhe shpresoj që te kjo dëshmi të dëgjojnë dhe të dëshmojnë gjëndjen ku degdisen më të pamundurit nga kryeministri tyre, derin kërcënim, Edi Rama. Bazuar në dëshmin e kësaj nëne, ka kryer në fakt një akt kriminal, poshtrimit kërcënuas. Kjo familje, nënë e birë, janë fakt simboli, jo simboli vetëm i të pamundurve, po simboli atyre që e kërkojnë drejtën dhe e gjejnë forcën për drejtën e vetë, dhe për këtë arsye e meritojnë për shkak të fatkeqësisë, e meritojnë për shkak të forcës që kanë gjetur për dhënë dëshminë, për thënë vërtetën nga e para tek e fundit, si një mjet i cili duhet të ngritur në mbrojtje të vetvetes dhe të fëmijëve. Sot, kjo familje jo vetëm meriton mbrojtje, jo vetëm meriton pensionin e duhur, por meriton solidaritetin dhe forcën e gjitha tyre që e kuptojnë se çfarë ndodh në këtë vend, nëse të vërtetat nuk shfaqen dhe nuk kuptohen ashtu siç janë. Faleminderit.